mirëmëngjesi. Mirëmëngjes pastë Duafillon Debora. Po po shikoja që si ishim edhe të fokusuar. Mirëmëngjesi. Në këtë pjesë të emisionit bashkë me Enkelin, faleminderit shumë që më bëre pjesë të kësaj. Do diskutojmë për ditën botërore të shamis. Dhe siç e theksuam edhe në fillim të emisionit, ne do të kemi të ftuar të ndryshme vajza, të doja unë ti të thoja, Albina Nanaj. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Edlira Durmishaj. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Dhe në lidhje me Skype do të kemi Diana Syle. Ndryshe ne i trasim influencer, blogere, ndikuese në rrjetet sociale. Të treja vajza sot do të na tregojnë për rëndësinë e kësaj dite. Përse është dita botërore e vendosjes së shamis dhe rolin që keni ju në shoqëri dhe në punë, në punrat që ju bëni, secila keni profesione të ndryshme. Si fillim doja të nënvizoja diçka që shamia nuk është, po themi, thjesht një simbol fetar, për ne është një mënyrë jetese dhe shprej identitetin tonë. Ka qenë e pranishme bashkë me njerëzimin gjatë gjithë kohës dhe nuk është se jemi, po themi, trendi i ri ose të mbështesim faktin që dita botërore e shamis ka nisur në 2013 nga një aktiviste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më shumë për të mbështetur vajzat që mbanin shami në kultura që ndoshta janë islamofobe dhe nuk e pranojnë aq lehtësisht islamin. Mirë po, nga 2013 deri sot shumë gjëra kanë ndryshuar dhe në kontekstin shqiptar vajzat dhe gratë që mbartin velin islam ose që shprehin besimin e tyre përmes veshjes dhe mulimit të flokëve, janë pjesë e përditshmërisë dhe janë pjesë e një rrjedhe identitare, ashtu si edhe gjyshet dhe nëna tona kanë pasur një veshje të caktuar karakteristike. Po themi që në 2020, në 2021-in, ne sot të thjesht sjellim ato vlera identitare të nënave dhe gjysheve tona, fundja edhe të figurave më të nderuara dhe më të larta të grave në literaturën fetare, si që ka qënë Shënë Maria në Nëna e Jezusit, apo edhe Nën Tereza, që neve krenohemi botërisht me të një shqiptare, cila ka mbartur velin e besimit, po e themi, dhe jo thjesht një hijab ose një shami që ka mbuluar flokët. Çfarë do të vendosësh një shami, një besimtare muslimane, por edhe një besimtare në feje tjetër ne kemi parë që janë kthyer dhe ka vendosur shami. Vendimi për të vendosur një shami. Ajo se çfarë simbolizon vendosja e shamis? Për një vajzë muslimane, po them edhe për çdo grua tjetër që vendos të ketë të përqafoj modestin, veshjen modeste, veshja e mbulesës përfaqëson modestin, përfaqëson devocionin e saj, përkushtimin dhe bindjen ndaj Zotit dhe le të themi që është një deklaratë që ne i bëjmë botës dhe të tjerëve për atë që jemi, për vlerat që mbarti, për sistemin e jetës që kemi zgjedhur. Edhe identifikimit për të treguar shumë të besimit. Sigurisht, është një mënyrë identifikimi, shpreh identitet. Edlira, unë kam i shoqen time shumë ngushtë, e du fort. Domthonë, ajo është besimtare e fesë islame. Domthonë, nuk kam pa njëri aq të përkushtuar Zotit sa ajo, po ajo nuk ka shami. Nuk është e identifikuar dhe kjo nuk e bën besimtare më të keqe, apo jo? Unë të falenderoj që e ceke këtë moment, është me të vërtetja vlen që të nënvizohet këtë fakt. Do të anjës pak me, se bora në tha kam dy vajza këtu, apo dhe një të tretë në studio, ju falenderoj që në qoni vajza, edhe pse jemi nëna shumë të përgushtuara. Ndjemi mirë kur në mendojnë që jemi vajza. Jo, ndoshta është njësu dhe nga pamjashme, duke një të treja njëra me bukur se tjetëra. Është e vërtet, kjo është një ditë e cila në fakt ka në thelb thirrjen e komunitetit, ose komuniteteve të ndryshme shoqërisë, për sensibilizim, për të drejtën e grave dhe vajzave, për të ndjerë rahat, edhe për mes shprejhjes besimit dukshëm këshu me velin, me hijabin, me mbulesën, me shamin, dhe të quen se cili si shë ndjetë komod. Saj përket aspektit që tjenë kellë përmonde nëse atë bënë në mbulesa më të mirë, apo më të devoqme, apo... Unë përdojnë një epitet keqë, në fakt, tash me keqë, po në fakt duhet kështë gjithë një fjetë. Unë nuk e pas kam gjua fare me keqë, se njëri u gjonë dhe qa do, unë kam gjua të bënë më të mira, po jo. Ishte u shpreja unë, kjo qitetani është më korekte. Atër duhet theksuar fakti që
shamia, hijabi, nuk do të thot perfekcion, po do të thot një përpjekje më shumë, për qenë më afër Zotit. Po dikush nuk e bën të përpjekje. Nuk e bën, kjo nuk do të thot që ai nuk përpiqet drejtime tjera. Po pra. Kjo është, pra ne them që duhet theksuar shamia, nuk të bën më të mirë, po duhet lexuar si një përpjekje individuale, është adhurim personal i secilës nga gratë cilat vendosin të ambartin këtë veshje, është identifikim, ama do kemi parasysh një gjë. Nëse e parë nga pikpamja e besimit ton, ka disa themele mbi cilat ngrihet besimi, shamia nuk është themel, po është tjegullat e qatis. Kështu që do reflektohet mbasi të jenë ndërtuar themelet, muret, e gjitha, dhe në fund vendosim edhe pjesën e... Diana, Albina tha një gjë dhe e quajti Velin edhe një lloj përmendin Shënmarinë, përmendin Nën Terezën. Pra, që bëhet fjalë për doget dhe zakonet e grave të devotshme. Nëse e përdora unë korrektisht atë që the. Shpreh devocion, shpreh përkushtim. Tani, përmendi dhe islamofobinë. Nuk e sjellim thjesht dekor. Përmendi dhe islamofobinë. Dhe këtu ka drejtë Albina. Por, unë për vete, pa ju referuar fare besimit kristian, kam parasysh gratë e rabinve izraelit, të cilët në pamjet jashme, nëse i krason me gratë muslimane, janë po ato të buluara, po me fustanën fund këmbëve, dhe madje demonstrojnë ebraizmin e tyre dhe edhe në disa mënyra që kanë të bëjnë me veprimet, mënyrën si ecin e tjera tjera. Por, ata e kanë kaluar këtë punën e fobis që mbas luftës së dytë botërore dhe nuk është se u tregon i vë njëri gishtin. Ti je influencer dhe normalisht janë temat e tua të preferuara. Duke të parë, tani ne mund të vëmë gishtin, ja, shë, kjo është embulluar, kjo është muslimane, në solët, po në sidhë një botë të mbrapsht, e ku e di unë, pastaj me rallë, tani se nuk e di se sa vetat binë qafë në ditë, mjaftojnë atë të mitë që më kanë njësur që më pikës about mesajë, si e përjetoni ju gjithë këtë lojgjëje, dhe pse në fund fare një njëri që është ilirike, shqiptare, duhet vendosë një gjë që është orientale. Atëherë, për plasë njërë për pjesën e parë, përsa i përket funksionit apo rolit tim, që kam zgjedhur në shëqëri dhe që do mos për komunitetin tim. Atëherë, nuk jam vetëm influencer, sepse në shumë emisione ku po marrë pjesë, po prezentohem si blogger apo influencer, për të kësaj, unë kam profesionin tim, që jam sociologë, punojës sociale. Mirë, më sëmërzit, ne i bimi qik për shkurt, gjera, vetëm dhe kërtoj, se punojnë televizion. Po, e kërtoj, për të qënë e qartë, sepse tani kjo është bërë si tip statusit, dhe dhe thënë që nuk ka marrë gjithë kush këtë që tjetë blogger. Unë nuk është të ndihë veten blogger, ndihë veten influencer, dhe përpichëm të influencoj vajzat, të cilat janë pa dyshim besimtare. Dhe arsua pëse unë kam zgjedhur këtë gjërë, sepse marë e zakonisht shumë mesajë dhe jo me kontekst negativ, por me kontekst pozitiv. Që ato kanë një shembul, e mendojnë që jam një shembul i duhur, sepse ka edhe që mendojnë që nuk jam shembul i duhur, pa dyshim, por të paktën ato vajzat të cilat gjenë tek unë cilësi nga vetja e tyre, më mendoj si personin e përshtatshëm që të më ndjeki dhe pse mos të jemë zëri i tyre. Është edhe një gjë në keq, që në fillim do më thonë ka pasur keq interpretime përsa i përket vajzave më mbules dhe stilit të tyre të jetesës. Dhe unë gjatë gjithë kohës jam munduar të promovoj një stil jetese, por i cili nuk bie në kundërshtim me atë që nuk bëjnë e kundështim e islamin, sepse vetë islami është një sistemi të rjetese, cili në mëson dhe në edukon, se si ne duhet kemi një lifestyle shumë të shëndetshëm. Dhe në momenti ku shumë vajza janë njohër me mua, ka kuptuar që shiko, se kjo islami që ne pasmi marve shumë informacionër për të, nuk qënë ka ashtu si që na e kanë thëmë, por qënë ka me të vërtet i bukur edhe pse mos të ndjekim edhe në atë. Kështu që dirë tani ka pas komente shumë pozitive dhe jo negative, përsa i përket saj pjesës influencimit. Ajo që mua më intereson... Do doja të kisha një ndërhyrje të vogël, jo tek fjalët e Dianës, por në lidhje me atë që ju thatë,
sa i përket identitetit tonë si shqiptare ilirike, kjo nuk ka pikë dyshimi dhe nuk vjet as pak në dyshim, po themi origjina, fakti që ne nuk kemi status të ardhurish, emigrantësh ose individësh të tjerë, ne jemi autoktonë dhe kemi, le të themi, një narrativ tjetër, krejt tjetër nga ajo që bëhet sot në botë për gratë e mbuluara në Francë, në Shtetet e Bashkuara apo në Britani, në Austri dhe gjetkë. Me këtë dua të them që unë e mbaj me krenari mbulesën për të vetmi ndër faktet e tjera për cilën e mbaj mbulesën time është edhe për faktin që unë i përngjajsoj më shumë gjyshes time. Vërtet, fustani që unë mund të mbaj sot, mund të mbaj marka të H&M, Chanel apo kush e di se çfarë, unë nuk jam pro vanitetit ose këtyre po themi shfaqjeve të tilla, mirë po vetë fakti që këto kompani kaq të mëdha kanë në garderobën e tyre veshje për vajza muslimane, nuk mund të më thotë dikush që ti ke veshur një veshje turke ose arabe, kur vetë këto... Kjo është çështje tregu. Është çështje tregu, faktikisht nuk mund të... Gratë letë vishen si të duan, janë gjithmonë bukra, dhe do vishen bukur. Absolutisht. Thumbuse, po besoj që mua më pëlqejnë të pyetet thumbuse, jo se për pasu qef sfida. Jo, ishte shumë e këndshme, në fakt se është realitet. Jo, më le ta çoj deri në fund. Jo thumbuse në sensin, prandaj po them, mua më pëlqejnë këto diskutimet që kanë këtë tensionin brenda, jo se dua unë të jem kështu kontravers, po e di që këto lloj tensioni që ekzistojnë në publik, kështu që le të marrin përgjigjet. Sa herë që ka komunikim, është gjithmonë më mirë se krijimura, shoqërojmë ndonjë pikpyetje apo ndonjë kesh kuptim. Sa i përket pjesës identitetit, okay, është shumë e qartë që shamia jonë është identitet islam. Dhe ku flasim për islamin apo çfarë do lloj besimi, islami është besim universal, nuk ka të lidhje me territorin, arabët, iranianët, ku diun, shqiptarët, ilirët, romakët. Besimin mund ta qafoj kushdo. Dhe vajzat dhe gratë që kanë ndjerë shpirtërisht edhe gjejnë veten te ky besim, vjen momenti dhe kjo dita sot të këtë parim ka, dhe të këtë qëllim ka, thjesht të promovohet që liria besimit edhe për mes veshjes, nuk ka pse të cungohet në shprejhen e saj. Tani, para gjykime do ketë gjithmonë, njerëzit janë se cili në atë... Unë do doja të trajtoja pjesën e para gjykimit, më shumë se sa para gjykimin, diskriminimin, po se përthash, para gjykime do ketë gjithdo në base mua, për shumë, mos më pëlqen lëkura, apo në gjyra blu, ndryshojnë shumë shpejt. Kjo është diçka që nuk ka fare në një moment, problemi është, vetëm ta të deri në fund. Problemi është kur ky paraqyqimi na kthehet në barrierë penguese për funksionimin e këtyre zonjave apo vajzave. Dhe në këtë kontekst, konteksti shqiptar nuk ka shumë lidhje me të vërtet me pjesën e identitetit në rangun global, nuk e vë dot njëria, do të thënë ajo ideja që jemi i lirë apo se jemi i lirë, mua s'më bën sens fare sepse nga erdha unë, nuk erdha këtu. Do të thënë kemi fisë fare fisë. Problemi është a është vlerë, më tha dikush, një gazetar që po diskutoja dhe ndoshta do të vi për publikun shumë shpejt. Tha mos më shit për vlerë, tha se okay, ke të drejtën tënde, po vlerë mos më shit, tash më fal, atë bezdis ose atë të dëmton ty kjo prezenca ime në shoqëri, në publik, në punë, jo, nuk më dëmton. Atëherë thash, më fal, pse mos ta shes për vlerë? Se unë nuk të pranoj të më shesur për vlerë diçka që e dëmton shoqërinë, ose e cungon, e bezdis, i prish funksionimin, harmoninë. Po përderisa nuk prish asgjë, përkundrazi shton të mirën, sepse çdo vajzë dhe grua e cila e ka reklamuar atë besimin e saj, jo po reklam. Mirë pra. A kemi shprehur edhe ne jemi këtu te provokimi. Ti Bora, si si unë, do më ndronë internet, apo jo? Pa tjetër. Dhe... A shumë tepë profesioni jonë, ka të bëj akoma edhe më shumë për të lundruar dhe për të parë dhe reagimet, për të parë edhe situata, edhe postimet të ndryshma. Përveç profesionit, unë tani po flasë si burë, shpesh herë të rekin vëmëndje gocat që kanë format ndryshme që dalin në televizor ose në fotografi, në mënyra, po themi, erotike, provokative dhe këshu më rrallë. Dhe pavarësisht nga besimi, nga formimi dhe tjera tjera, një burë e hapë gjithmonët. Prandaj, a i që e thotë që nuk e bëjë, ma mërë më ndesin. Ti është një. Shkëndia është një nga këto gocat, apo jo? Pa. Dhe kur unë e mora vesh që Shkëndia do ndërhynte në emision në përmjet një mesajë, Shkëndia e muja, ri hapa gjithë fotot e Shkëndisë.
sepse tani nuk kisha më interes për të parë shkëndijen si gjë e bukur ose varet edhe çështja e bukurisë varet se si është. Shumë relative. Po doja të shifja ndryshimin dhe doja të vija re nëse ndryshimi i saj ndikon të tek unë. Çka ka thënë shkëndija? Ajo në ka të reguar vendimin që ka marrë për të vendosur Shami. Madje nga një komunikim me të, ajo ka thënë dhe që unë nuk duat të përmend fare jetën që kam bërë më përpara. Tashme okay. Përkas diçka e tjetër, jam tek besimi që unë kam në Zot, kam vendosur Shami dhe duat identifikohem si e tjo tashme. Le ta shohim pak shkëndijen. Përshëndetje, unë jam Shkëndije Mujaj dhe po lajmërohem me këtë video me Sashë pikërisht lidhje me temën e mbulesës. Edhe pse unë nuk kam shumë eksperiencë, domethënë në këtë drejtim, për mua ka qenë free choice, unë vetë kam vendosur dhe nuk ka si të flas unë për mbulesën e mos të flas për besimin, sepse është gjithçka e kotë. Bra pak të sa e mbulesë fshitet një besim dhe një dashurje sinqert për Allah në subhanu ve teala, andaj edhe ndje e mirë. Për fatë të mirë, falenderimi të akon Zotit që unë jetoj me një shtetë cilën nuk jam ndjerë dhe asë një sekund e parajgjikuar, sepse në gjitha universitetet dhe shkollat apo punë këtu nuk ka si të ndaloj dikush unë të pak nëse ka bë këtë eksperiencë negative, sa i përket shoqërisë kam pas shumë komplimente, më të vërtetë unë jam shumë e lumtur dhe ndjem e privilegjuar. U ndërpre në mes, apo... Ishte një video që shkëndija sa ka ishte të atërgojë. Nëse më lejon, shkëndija ka pasur një jetë më përparshme prej modeleje, po themi ka qënë e famshme dhe performat e saj dupore. Nuk është ase para dhe ase vetëmja, ish modele, ish këngtar, ish artist, ish të droguar, ish të burgosur, është absolutisht e drejta dhe liria e çdo individi të ndryshoj, të eci për para, të ndërtoj një jetë të re, pavarësi se ndonjëherë rjeti, memorjet, kujtimet që ne mund kemi postuar në rjet, ndoshta nuk na lënë, na tërheqin mbrapsht dhe na rikujtojnë se kush kemi qënë e tjera. Kështu që në këtë kontekst... Ajo me Kelin të bëj pyetje. Në këtë kontekst do të... Nuk e paraqyqoj shkëndijen. Se çka ka bën në jetën e vet, nuk më duket se ka bërë ndonjë gjë kaq të tmerrshme. Jo, absolutisht. E para, domthonë ndoshta nuk ka qenë në shijet e mia personale, por ky është problemi im, nuk është shkëndija. Derisa sillet si një kontrast, do të thotë që ajo që ka bërë shkëndija ka një gjithsesi si kontrast. Pyetja është për ty dhe për Dianën e Lira. Sepse në fillim fare, në vitet e para 90, kur ne kemi pa gocën e parë të mbulume, ne ka bërë përshtypje. Normalisht. Dhe kur e kena pyet kulturë re, pse? Ne shumë homogjenë. Arsyeja që na është dhënë është që gratë duhet mbulohen në mënyrë që burrat mos provokohen për tyre. Që më duket një nga arsyet... Unë nuk mendoj që nuk provokohen edhe kur gratë janë mbuluara, me qita të... Po mua kjo më duket arsye jo. Pastaj, kur pash fotot e shkëndijes, ajo është po kaq e bukur, po kaq e josh se si me shami, si pa shami. Unë në base dhe thoja që ka shumë gra dhe vajza që po tishin pa shami, në base zdo binin fare në sy në rrugë, mes të tjerave shumë të bukura dhe shumë të kuruara, me gjitha të fakti që ne mbajmë shami nuk është për të diferencuar dhe për të duk më të bukura. Me gjitha të më përqen për të cekur të pjesë, duhet të thënë, dhe duhet të thënë për ta ditur data që janë besimtar praktikan, data që nuk din nga besimi parë. Në realitet... Për këta më tepër, për ata që janë praktikan... Po, data që janë praktikan ka nevoj dhe për edukim, duhet pas për asysh, edhe bërnda komunitetit ka nevoj gjithmon për edukim, për përmirësim të botë kuptimeve, dhe jashtë komunitetit ka nevoj prapë për edukim, për nërgjësim, për tip sjellë sa ma afer të dyja palet. Shamia, mbulesa, para se tjetë form, ka një funksion dhe parim. Dhe nëse nuk përmbush parimin për cilin ajo është urdhëruar, atëre forma do të ngjelet thjesht në retorikën e një simbolike, dhe mua këtu prapë më ndez diskutim pjesa e, po s'du t'i futem t'i diskutimit.
duhej, do të duhej, sepse unë them gjithmonë vajzave, shikosha mia, është diçka që me të vërtetë është e bukur, kështu që ndjehuni të bukura kur ta vendosni, ndjehuni krenare kur ta vishni atë, po mbi të gjitha vishni ashtu siç duhet. Që do të thotë, nuk mund të pretendoj që është okay një veshje me shami e cila është po aq provokuese, sa dikush që nuk e ka shamin dhe është provokuese ashtu në atë botën e vet. Pra, nëse nuk e përmbush edhe këtë funksion, pra do të duhet ta përmbush edhe këtë. Të paktën, se njeriu do shikojë ke personi çfarë do të shikojë. Shikon, ne nuk mund t'i imponojmë njerëzit, ama e ka të parimin e vetë. Pra, të pak të mos jetë provokuese. Tashi, edhe shami edhe te i dukshme, nuk shkon, e kupton? Për çfarë mban? Edhe shami edhe një make-up kështu i Po ti më shumë do të rrehesh vëmendjen ashtu, ata të ulin diskutimin kështu në nivelin e masave për ta kuptuar thjesht. Domethënë shamia duhet të transmetojë modesti dhe duhet të kujtojë për çfarë mban. Domethënë nëse nuk kujton Zotin, po të kujton ku diun gjëra të tjera. Diana, unë vjen re që ti qeshje dhe unë po e çoj pak më tej pra provokim. Ti e ke emrin Diana. Edlira ka Edlira, Albina ka Albina. Të treja nuk keni emra të traditës muslimane. Ti përkundra si ti e kemi pagan fare, se vim nga perëndit greke. Por pse nuk i keni ndruar dhe emrat, si shkeni vendosë shamin, për shumë? Ne vim nga familje të cilat nuk ka qenë praktikantet besimit islam. Unë personalisht e kam pranuar islamin në vitin e parë të shkollës së lartë, kur kam ardhur në Tiranë. Absolutisht ka qenë një zgjedhje lirë, madje mua po më vite të qeshja sepse me Edlirën, Edlira ka qenë shumë afër meje në momentet kur unë kam dhënë mbulesën, ajo ka qenë që ma ka mësuar edhe se si mund ta vendos, sepse unë nuk di asgjë. Faleminderit Diana. Dhe kjo ishte arsyeja po mbini në mend kujtime shumë të bukura. Nuk e kam menduar asnjëherë, emri im është pjesë e identitetit tim, nuk e kam menduar të ndryshoj mbi emrin. Edhe për shkak sepse unë jam prezantuar me këtë emër, ka një kuptim të bukur. Emri mund të bëhet mbase i detyrueshëm të ndryshohet kur ai ka një kuptim jo shumë të mirë. Kurse emri im ka kuptimin e dritës dhe unë me këtë parime që dëshiroj domethënë të jem dritë për shumë zemra në të cilat kam gjerë edhe sira. Unë falenderoj që kam menduar as kujtimin se me vërtet ishte mbresë e këndshme. Në fakt unë kam qenë prezente edhe për gjithë tensionet që ka kaluar Diana aso kohë me familjarët të saj, për shkak të këtyre moskuptimeve dhe të qenit një model i ri me cilin shoqëria shqiptare nuk ishte akoma e mësuar edhe nuk ka qenë kaq e pranuar saç është sot. Jo. Absolutisht, unë jam nga ato rastet edhe pse shpresë të mos e të proj të them për ata që mund të kenë dëgjuar shumë herë, unë në moshën 16 vjeçare jam përashtu nga shkolla mesme për shkak të shamis, dhe bashkë me mua në aso kohë kanë qenë një grup vajzash ke fakulteti i gjuhëve tuaja që janë hequr kështu në mënyrë demonstrative, dhe gazetat dilin me titujt që babai thoshte me njërën e njërën shamia grista me tjetërën doja ta varja, që të me të Shqipëria, se kohë ka qenë problematike në shumë dimensione, që normalisht do reflektoj dhe ke kjo përplasja, dhe ato goca që atë, përshitë mua më falni, po themi brezin tim të paktën, të asaj periude me të vërtet që kanë qenë vajza shumë të guximshme, që javlen, nuk e di qërë të duhej, si do duhej të rajtuar, si kur një emision për ato, për t'i bërbashk në një, jo në rangun personal, po sa e fort është dashuria për besimin, për t'i rezistuar një paragjykimi, a është mathë, jo paragjykim, po presion dhe dhunë, edhe dhunë ka pasur. Unë bajmën që një gazetare, unë nuk jam bajmën të emrin, aso ko e kam qenë popis e fmi, ka ardhur në klasë në shkollën time, janë aq kilica në firë, më ka bërë një intervistë dhe unë më shumë qiltërsi dhe më shumë pas të këtij duke ju përgjigj pyet pas pyetje, dhe në gazetën kohë ajo në të asaj kohë, editoriali ishte kështu që mua më doli në ëndër për të mbaj shamin, edhe më tha mami dhe babi vishe, unë prindrit e mi, babi im ka qenë kundër, o Zot, nuk e di se deri kur, unë se si ja kam dalë me të, deri sa u fejova, do me thënë, që në atë përru ishte sikur për i thoja, okej, ta shëja, edhe në derë nuk gela, që halli ke. Deri këtu shkon të ideja, do me thënë, mirë se do ngelin pa shkollë e pa punë, po do në ngelin dhe në derë, se kush do t'i marri kështu. Më dhe ka qenë një pikpyti që prindrëve tanë, ju, që edhe për prindrit tanë, në doja ta jepja një mesaj, bashkë me ne, diskriminimin e kanë vuajtur dhe ata shumë. Jo se kanë pas diçka me besimin tonë, kanë pas të pikpytje se si të ta shqojnë jetën deri në fund të vajza, për balë një gjëje që unë personalisht, për shumbull, e kuptoja presionin në shkollë,
po me atë pastërtinë dhe cilëtërsinë e moshës, nuk e mendoja që ato do të shkonin deri në fund. Sepse ke qenë vogël edhe shumë gjëra i bën isha shumë e bindur që e bën për presion, por nuk do më çojnë deri ke përjashtimin. Nuk i shef rreziqet. Dhe në fakt, fal Dilera, kjo është një, po themi, faleminderit që e solle këtë si çështje, sepse për këtë jemi këtu. Patjetër. Ideja është që sot kanë ndryshuar shumë gjërat. Media ka bërë të vetën, institucionet kanë bërë të vetën. Sot ke vajza dhe gra me shami që japin kontribut shumë të rëndësishëm shoqëri dhe janë mjaft mirë të integruara. Edhe në administratën publike japin, po themi, kontribut në fusha të ndryshme, si mjeke, si mësuese apo në forma të tjera përmes aktivizimit të tyre vullnetar në komunitet. Gjë që mendoj se është shumë e rëndësishme edhe për të bërë një prezantim dhe një njohje me komunitetin. Por edhe media ka pasur rolin e vet pozitiv duke ju lënë hapësirë sa më shumë. Keni dalë, sepse mos ditë se ju ne do vazhdoni të tregonim historinë. Sjellja, edhe sjellja juaj miqësore ka pasur rëndësi në përcjelljen e një modeli sa më pozitiv edhe për prindrit që deri dje mund ta kenë pasur shumë të vështirë dhe e kanë parë si fundin e botës vajzën e tyre të mbuluar me shami. Për shkak të modeleve si Diana, si Edlira edhe të tjerë, e kanë më të lehta ta përqasin në jetën e tyre. Shumë ka qenë momenti kur u përbohi projekti për pasaportat biometrike dhe duhe integruar që aty, që është tja e fotos me fotografi. Dhe dua të falenderoj, edhe pse është vjerri im, po unë falenderoj Zotin që mi ka sjellë afërt të njerëzit që kanë pas në një moment të caktuar kështu guri kilometrik të zhvillimit të shoqërisë. Aso kohë e ka qenë drejtori përgjithshëm i burgjeve dhe shef edukimi për burgosur në Shqipëri dhe ka qenë afër këti projekti dhe ai duke par rastin tim nga afër, se njerëzit kanë pas nevojë dhe ti njofin gjërat, duke par rastin tim nga afër, okej, më falni, duhet bërë diçka pa tjetër dhe realisht dua ta falenderoj Jashar Demirin për të gjënë se është një kontribut që shumë njerëz nuk e din, më saktë është hera parë që më bëhet them publikisht. Po, të gjitha vajzat dhe gratë me shami duhet të them të pak në të bëjnë një lutje për të këtë jetutje, se nëse janë komod kër shkojnë në aeroport dhe nëzirin në pasaportën me shami, ndryshë të duhet të shkonin ka e dhoma, të gjvisheshin, të visheshin, është për një probleme dhe këtë. Diana, tani me që është moment të rëfimesh, po të them një gjë, unë një nga njerëzit ju kam paragjiku, me vetën time. Edhe unë kam qënë parë gjukuese. Nuk kam folë publikisht, nuk kam shkrujt, po me vetën time nuk kam pas në simpati. Êshtë problemi mos njotjes, e mendoj unë më shumë. Duke ju parë, dhe sepse duhet me thonë që njëriu bjeton nga shpirti ti tolerancës, duke ju parë dhe duke ju a kuptuar atë që ka ju rëferit, tani ju shofë pas i loj paragjykimi, pavarësisht se zgjedhjet e forta, si puna e këtyre, janë gjithmonë paragjykuar dhe të papranueshme në gjitha fetë. Mendoni një prind që i bëhet gocat mungesh, apo një prind që i bëhet shuni prift. Është paragjykim shumë i madhe dhe nga ky krah. Prandaj, mos e shihni veten vetëm që... Enkel, në këto fazë që jam unë, që jam edhe prind vetë, absolutisht e mërkuptoj shumë familjen time, edhe duke e menduar se në qëfar loj sistemi janë rritur, do me thënë janë rritur në periudën e komunizmet, me ateizm, me tjera e tjera, dhe vetë problemi për prindet e mi nuk ka qënë tek mbulesa si simbol, ishe tek ardhmja ime, sepse ato e mendonin si kur unë nuk do të kema të ardhmen e ndritur, që ato kishin ndërtuar në kokën e tyre për mua. Duke qënë se kam qënë aktive, kam qënë zënëse shumë e mirë dhe në moment më përfyturonin si një grua shtëpiake, që funksioni kërësori imi do t'ishte riprodhime. Sepse vetëm në të lojë mënyre, do më thënë kjo, i lojë ideje ishte përhapu në shëqërin tonë, që vajzat besimtare dhe ato të mbulluara, izolohën, jetojnë në shpi, vetëm bëjnë fëmi dhe kaqë. Por ndërkohë, ju kam vërtetuar absolutisht të kundër thënë, jo vetëm familjes time, por edhe gjithë shoqërisë në çdo nisë dhe në çdo hap që unë kam marrë në jetën time. E di çka kam mendu dje, kam lexu statusin e i goce nga Kosova, që nuk për e themë emrin, po emrin e ka Nexhmie, e cila thoshte, unë jam ateiste. Dhe ishte krenare për këtë. Dhe mendova, tani, duhet me fillu me i mush menjen kësaj,
dhe pse duhet të jetë krenare, apo duhet ta pranojmë edhe në xhmijën që është ateiste. Kjo është një dilemë shumë e madhe. Unë nuk lodhem të mbush mendjen askujt për asgjë. Përpiqem të promovoj atë që unë besoj dhe e shikoj si të drejtë, dhe pastaj unë them nëse secili do përpiqet të shtojë vlerë komunitetit ku është, le të prevalojë vet ajo pjesa e tij. Mirë, ja, vlera është edhe një zgjidhje. Është në fund fare çështja e besimit është krejt individuale dhe personal, pavarësisht se shprehja e besimit mund të marrë kontekste dhe mund të influencojë dhe të ndikojë tek të tjerët. Megjithatë, kjo të qenit besimtar ose jo besimtar, nuk mund të na etiketoj dhe të marri fund çdo gjë aty tek çështja e besimit apo e praktikimit të besimit. Mendoj që secili mund të jetë i dobishëm për shoqërinë dhe komunitetin dhe jetojmë në një botë diverse ku secili mbart dhe pasqyron vlerat e tij në shoqëri. Është e rëndësishme që para se të dalim ke të qenit dobishëm për shoqërinë, se ne flasim gjithmonë në këtë retorik dhe mua me thënë drejtën më nuk më bën të ndihem shumë komod kjo gjëja, se duket sikur ne do të japim ekstra për të ndier. Domethënë ne duhet patjetër të japim kontribut shoqërisë për të ndier okay. Unë jap kontribut shoqërisë për sa kohë kopsis çështet e familjes time dhe nuk i bëjmë qafë shoqërisë, unë jam shumë okay. Kështu e shikoj unë. Nga ana tjetër kur vjen puna tek të qenit kontribues, më pasur norma, vlera, orë në fundit ka dhe prandaj ekzistojnë dhe ligjet, se ka dhe njerëz që mund të na bëjnë qafë, ka sa të duash, po të paktën brenda e komunitetit tonë nuk ka ndodhur ndonjëherë që të ngrihemi dhe të bëjmë ndonjë kështu. Ne e kuptoj. Kundra pedal, Diana, thuaj fjalën e fundit. Pikërisht për shkak të kësaj tolerancës. Unë ju falenderoj për ftesën dhe mesazhin i fundit është që mos na shikoni ndryshe, ne jemi njerëz, kemi ndjenja, kemi emocione, kemi ato sfidat tona me të cilat luftojmë. Kemi atë mungesën e motivimit, por që përpiqemi të motivohemi dhe ajo çfarë është e rëndësishme, ne jemi në, nuk po e them në luftë, sepse nuk më pëlqen fjala luftë, por ne jemi në sfidë të vazhdueshme me veten për të qenë më të mirë se ç'jemi. Diana, të falenderoj shumë, Elira po ashtu, Albina po ashtu. Jeni të treja shumë të mira dhe me thënë drejtën më pëlqejnë shumë njerëzit që ndikojnë që të ndryshosh mendim. Qoftë edhe pak, po është gjë e madhe. Unë të falenderoj për ftesën në studio, se të tilla momente takime shërbejnë për të ulur pak barrierat edhe për të zbutur stereotipet. Jo, më barriera s'ka, duhet ta kuptojmë që s'ka. Jo, barrierat në kuptimin e botëkuptimeve. Unë them që sa më shumë komunikim, aq më afër vin botëkuptimet. Se media dashur pa dashur janë dhe pak të influencuara nga këto pjesa e ideologjive politike. Gjithmonë diskriminimi ka pas lidhje me islamofobinë, jo thjesht kështu në nivel kulturor mes popullit. Në nivel informal ne nuk kemi probleme fare me komunitetin, me komshit, me jemi të gjithë shumë të dashur, shumë narrativa publike. Po dikur fjalë pastaj që kanë ndryshuar shumë gjëra. Kjo është dikur në vitet 50-60 personazhet pozitiv ishin gjithë duan pirës. Sot ai që pi duan është personazh negativ në gjitha telefilmat dhe filmat. Nuk po e çoj më tej që t'i them se kush janë pozitivët e sotëm, sepse do futen në një sherr me një komunitet që s'më kapur zemrën. Nuk duam fare. Asnjë nuk duam. Ta lëm këtu ku jemi. Ju falenderoj shumë. Të etiketojmë as pozitivisht. Ju falenderojmë shumë çika dhe ju uroj gjithë mirat. Faleminderit dhe juve.